Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ilnisa Golli dhe Meriton Mjekiqi nisi një romans brenda shtëpisë të famshme. Pas përfundimit të spektaklit dhe Meritoni doli në vendin e katërt, Ilnisa ka publikuar në rrjetet sociale foton e parë me Meriton Mjekiqin. Gazetarja shihet e shtrirë në prerjen e partnerit të saj, teksa foton e shoqëron me një emoji zemër. Kujtojmë se çifti u takua dhe u njohën në shtëpinë e famshme aty ku nisën dhe romancën e tyre që vazhdon dhe jashtë shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Ilnisa ka një vajzë, ndërsa Meritoni ka një djalë që jeton jashtë kufive të Shqipërisë. Lidhja e tyre u kritikua shumë brenda shtëpisë, por mesa duket po i mbijeton dhe ambientet e jashtëm.